Së shpejti, arkiva e Ministrisë së Zhvillimit Urban dhe Turizmit do të digitalizohet. Projekti ka ardhur fal bashkëpunimit turko-shqiptar. Vetë Ministrja Gjermanisë, teksa falenderoi partneritetin mes dy vendeve tona, u shpreh. Ky kontribut i dhënë nga kjo agjenci tashmë ndihmon jep asistencë teknike për stafin e Ministrisë së Zhvillimit Urban dhe Turizmit, i cili me pajisje që merr fal kësaj ndihme, do të digitalizoj, ose më mirë, do të vazhdoj projektin e digitalizimit të gjithë informacionit të projekteve teknike që ekzistojnë pranë këtij arkivi. Ndërsa për ambasadorin e Republikës së Turqisë në Tiranë, zotin Hidajet Bajraktar, në nshkrimi e kësaj marveshje do sjellë risi pranë kësaj ministrie. Ky protokoll bashkëpunimi do të forqizoj akoma më shumë infrastrukturën teknike të Ministrisë së Zhvillimit të Urban dhe të Turizmit në Shqipëri. Në të njëjtën kohë do të pajis akoma më shumë këtë ministri me pajisje bashkëore. Një objektiv tjetër i këtij protokolli është digitalizimi i dokumenteve arshivore pranë kësaj ministrie. Gjithashtu ambasadori Bajraktar shprehu gatishmërinë e vendit të tij për të rritur bashkëpunimin në fushën e turizmit me vendin ton. Daha güçlü bir kentsel kalkın ve një ministri e zhvillimit urban dhe turizmit më e fuqishme do të thotë një Shqipëri e cila do të mirëpresi më shumë turistë të huaj. Në të njëjtën kohë do të jetë edhe një vend akoma më i preferuar për të huajt. Sigurisht ky projekt i nënshkruar këtu është një kontribut i ri që Turqia jep për Shqipërinë, këtë vend mik. Agjencia turke për bashkëpunim dhe koordinim TIKA mundësoi dhënien e një granti prej 30.000 eurosh për këtë projekt.